Ndërsa situate rënd vazhdo në më shumë rajone si pasoj reshive intenzive të sështunës, sinoptikët paralemrojnë përfshira dhe bubullima në dy ditët arshme. Moti i keq pritet a përfshi Maqedoninë veri përëndimore mbrëmjen e së enjtës, ndërsa mbrëmjen e së premtes era do të ofrojë me një shpejtësi prej 90 km në orë. Gjatë ditës së nesërme, moti gjatë ditës do të jetë me diell, ndërsa në orët e mbrëmjes dhe gjatë natës do të kemi moti jo të qëndrueshëm me bubullima, erë dhe të rreshura. Rreshjet më të theksuara do të jenë veri dhe përëndim të vendit. Nuk përjashtohet mundësia e përkeqësimit të motit. Edhe të premten, moti do të jetë jo i qëndrueshëm, do të ketë shi lokal dhe do të fryjë erë, e cila në disa rajone do të arrijë edhe deri në 90 km në orë, deklaroi Lena Jovanovska nga Instituti Hidrometeorologjik. Apelohet për kujdes gjatë ditëve në vijim.